ndërsa të gjithë po shpresojnë për një nisje të kampionatit shqiptar i cili ende nuk dihet se kur do të fillojë. Ndodhemi në kompleksin Internacional Tirana, këtu ku po zhvillohet miqësorja midis Vllaznis dhe Dinamos, një ndeshje e cila më shumë se sa për rezultatet do të jetë e vlefshme për të parë ecurinë dhe gjendjen fizike dhe përgatitore të lojtarëve të dyja ekipeve, meqense jemi edhe në prag të nisjes së kampionatit shqiptar. Ndërkohë skuadra e Vllaznis po haset me probleme të shumta për shkak të mungesave që vijnë si rrjedhoi e dëmtimeve fizike, por edhe infektimit me koronavirus. Ne kemi informacion se 7 lojtarë të ekipit, si dhe zëvendës trajneri i Vllaznis, janë të infektuar me COVID-19, ndërkohë për momentin ndodhen në izolim. Në mungesë të fillimit të kampionatit shqiptar, drejtuesit e klubeve janë të detyruar të kërkojnë kundërshtar për të zhvilluar ndeshje miqësore në mënyrë që ekipi të mos humb formën. Miqësoria e radhës është ajo midis Vllaznis dhe Dinamos, e cila përfundoi me shifra të barabarta. Një paraqitje e mirë e shkodranëve, të cilët këtë sezon të ri vinë me ambicie të mëdha, falë dhe afrimeve të shumta në merkato. Në një intervistë për Fjala TV, drejtori sportiv i Vllaznis, Matko Gjermati, shprehet se synimi kryesor është ndërtimi i një skuadre konkurruese. Patjetër unë synoj shumë lart, nuk më pëlqen një rezultat mesatar. Kam marrë me një synim të ndërtojmë një skuadrën shumë konkurruese, do jemi ekip konkurruese dhe për mendimin tim do provojmë do kapim Evropë. Lidhur me ngërçin që ka kapur futbollin shqiptar, Gjarmati shpreh mosdagërcinë e tij për shtyrjen e kampionatit. Kroati thekson se zgjidhja më e mirë është gjetja një dialogu midis dy palëve, në mënyrë që sporti në vendin tonë të zgjohet sërish. Nuk jam për protesta, jam për dialog, do ulet njerëzit që vendosin për të gjonë dhe ulen në tavolinë dhe do vendosin sa më shpejt pëse pas sport nuk flas tash i vetëm për futbolin, flas për gjithë sport në Shqipëri është ndaluar. Gjithë Europa është me sport, vetëm Shqipëria është pa sport, është pa besushme. Shkodranët e Vllaznis këtë sezon të ri synojnë pjesëmarrje në kupat e Europës, por gjithmonë nëse bojkoti merr fund dhe topi fillon të lëviz në fushën e blerë.